Pandal, të vejmë dispozicion gjitha forcat e mundshme. Këto ditë në Lorat të Gjermanisë u mbajt një aktivitet me shumë aktivistë dhe lobbistë të çështjes shqiptare në botë. Në historinë e kombit shqiptar, aktiviteti i këtyre grupeve të mërgatës jo rall ka luajtur një rol të madh në vendimet e ndryshme politike që janë marrë mbi qeverisjen e tokave shqiptare. Po ashtu, ka raste ku nga këto grupe janë iniciuar edhe veprime të cilat kanë ndikuar në gjuhën dhe në kulturën shqiptare. Qendrat e mërgatës shqiptare kanë lëvizur varësisht nga zhvillimet e përgjithshme botërore. Por në organizimin e lobit euroatlantik shqiptar, që është një organizat jo qeveritare që ka për qëllim ta bashkojmë mbar mërgatën shqiptare anëkën botës, rreth një ombrelle të përbashkët organizative, u mbajt ky aktivitet me shumë të ftuar. Fokusi i lobit është organizoj aktivitete në fushën e ekonomisë, punës, biznesit, interesat organizuara në fusha sociale, në fushën e kohës së lirë, në fushën e kulturës, shkencës, organizimin e seminareve dhe debateve publike. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin disa nga personalitetet të njohura për të gjithë ne. Ish ambasadori Avnis Pahiu ka këtë mendim për mërgatën. Mërgata jo në diasporë gjithmonë ka qenë pranë popullit të Kosovës e ka ndihmuar, por edhe sot ka një potencial të jashtëzakonshëm të cilin Kosova është në ndërtimin e saj, në ndërtimin e ekonomisë saj, mund të shfrytëzoj për në aspektin zhvillimore të tjera. Dhe unë mendoj që është pikrisht ministria jonë e jashtme diasporës që ose mund të përfitoj nga ky fakt, nga potenciali madh i mërgatës për të ndihmuar Kosovën, siç ka ndihmuar edhe në të kaluarën në aspekte tjera, por sot po ashtu që në aspektin zhvillimor me investime të tjera mund të ndihmoj. Ligjëruesja e Universitetit të Londrës, Valbona Tunuzliu Mejzini, gjithashtu mendon se shqiptarët duhet të organizohen në këtë ombrellë të përbashkët. Unë jashtëzakonisht e çmoj rolin dhe synimin e lobit euroatlantik shqiptar, i cili për synim e ka bashkimin e mërgatës, fuqizimin e saj në kontribim të zhvillimeve të rëndësishme të cilat janë në interes të kombit anëmban botën, ku ata jetojnë në region dhe në vendlindje, pra në Kosovë. Kryesuesi i lobit euroatlantik të shqiptarve në Greqi, Arben Cani, gjithashtu mendon se mërgata do të duhet të organizohej edhe të veprojë në të mirën e përbashkët. Lobi Atlantik Shqiptar në Greqi njihet organizata e ligjëruar me vendin gjykate 189/2021 në Greqi. Besoj që çdo antar i mërgatës shqiptare e don vendin, e do vendlidhjen, e do Shqipërinë, e do kopën shqiptare, e do flamurin e tij. Nuk ka asnjë shteta shqiptar, po që përmban gjak shqiptar që të mos të duaj. Lobi Euroatlantik Shqiptar është një organizat geopolitike, mbarkomtare, me karakter ndërkomtare, që synon bashkimin edhe shpjetror, po edhe material të mërgatës, në shërbim të kombit dhe në shërbim të vetë komunitetit që jeton jashtë Trojeve. Lobi si lob është i hapur për të gjithë, nuk ka bariera, për ata që dëshirojnë të jenë pjesë e lobit, e të bëtjallin kontribut në vetë, në të mirë të bashkëtetarëve të pyrëve të cilët bashkëtetojnë, që në vetë në mërgjimtarë, edhe dëshirojnë të kontribuojnë në të mirë në bashkëkombazë. Një tjetër aktiviste është edhe Shqipe Hasaj, e cila ka vite që jeton dhe punon në Zvicër dhe që angazhohet gjithsesi për çështjen kombëtare. Unë kam migruar në 91 dhe dihet se si kanë qenë rrethanat atëherë. Kam një përvojë shumë vjeçare edhe në mërgat. Kam marrë pjesë në disa aktivitete edhe kulturo-artistike dhe vajzat e mia që të trija që i kam flasin gjuhën antare të nënës. Unë jam krenare që kam mund të arri që vajzat e mia të rrisë në frimën e gjuhën amtare të timen,
dhe çdo herë dëshira vullneti është që ne të jemi prindrit, të jemi urlidhse për rinin, për pasardhësit tan, që të mos harojnë asnjëherë nga kemi ardhur, nga i kemi rënjet. Londra është një tjetër qendër e lobit dhe pa diskutim rreth këtij organizimi mblidhen shumë shqiptar. Unë dajmë rrugën me shqiptare në Britani të madhe në 3 etapa. Etapa e parë është jam unë do të thotë që kemi mbri atje dhe është dashur kryesisht u marr me familje, me strehimin, me inkuadrimin e jetës e përditshme. Kurse gjenerata e dytë që është edhe gjenerata e fëmijëve të mi, kanë ngërthy ato oportunitete cila i e Britanie madhe edhe janë shkollu një numëri madhe në edukimet më të larta. Dhe unë mendoj që me organizimin e degës në globit euroatlantik në Londër, ato me hynë nën kulmin e globit euroatlantik edhe me dhanat kontributin i cili është i nevojshëm. Ndërkaq, kryetari i shoqatës shqiptaro-gjermane Nuhi Krasniqi ka kohë që punon dhe vepron në Gjermani dhe gjithë aktivitetin e tij ja ka kushtuar çështjes shqiptare. Kisha me falënderu shumë kryetarin e lobit euroatlantik shqiptar, zoti Shkrej Neri, për mbajtjen dhe organizimin e këtij eventi kaq të rëndësishëm. Dhe krejt nga ato që kemë bisedu për arsivje se Zoti Meri e konë shpirt dashurin për atë dhejën. Pastaj, qohet nga gjumit edhe vjen në gjumë me këto mendimet edhe me mundësit se qka të bëhet për vendlinje, qka bëhet për trojet shqiptare. Franca gjithashtu mbetet një prej qendrave ku lobi shqiptar euroatlantik vepron dhe punon fort. Gjafer Bejta ka këtë mendim. Lobi euroatlantik shqiptar, siç e dini edhe ju, është i formuar ka herë në dukun vitin 2016 apo 2017, nëse zgaboj. Është merr shumë me çështje aktivitete të ndryshme së pari për kombin shqiptar, por edhe duke përsëritur njëkohësisht punën edhe të arritshme të qeverisë së shtetit tonë të Kosovës që atë shumë e kemi dashur. Kryetari i lobit euroatlantik shqiptar Shukri Meri, si një koçir i aktivitetit, një shqiptar i devotshëm dhe gjithmonë në shërbim të çështjes shqiptare, mendon kështu. Duan veçanti të falenderoj televizionin shtetëror të RTK-n për cilën e lobit euroatlantik shqiptar qysh nga themelimi i këshillit inicius deri sot. Lobi Euroatlantik Shqiptare është një organizatë mbarkombëtare me karakter ndërkombëtar, e cila synon bashkimin apo më mirë them homogenizimin e mërgatës shqiptare kudo qoftë që është në botë. Neve fillimisht jemi koncentruar do të thotë në themelimin e degëve të gjitha shteteve të Evropës aty ku ka shqiptar. Pastaj do të kalojmë edhe për te Atlantikut, gjatë që lobi shqiptar vepron në Amerikë. Amerikën e kemi, do të thotë, edhe mike të përhershme, është një pjesë e madhe komunitetit shqiptar, kemë ofrue mundësi bashkëpunimi, jo themelim degës, për faktin që vepron degët, lobit jo euroatlantik, po lobit shqiptar, shka nuk pa dalim një anë për tjetërës. Ky është organizim jashtëzakonisht serioz, shka do të ishte mëkat i madhë, mos krijimi i mundësive një bashkëpunimit afërt edhe të ngushtë me institucionet e shteteve tona. Tënë tëtë, Kosovës para prakisht, mirë po Shqipërisë edhe Maqedonisë. Pa një bashkëpunim të mirë fillt, pa homogenizimin e mërgatës, pa një lidhshmërinë mes veti, pa një ofrini, dashurini, tolerancë, mirë njohje njënit ndaj tjetërit, nuk e kemi letë me realizuar qëllimet
e përbashkët interesit nacional. Rreth flamurit të përbashkuar, shqiptarët kanë ditur të jenë për herë. Dhe me këtë rast, shqiptarët e mbledhur në ombrellën e lobit euroatlantik shqiptar, nderuan ekipin e radiotelevizionit të Kosovës me mirënjohje dhe dekoratën e lobit. Nuk munguan as këngët e vallet dhe nuk mungoi asnjëherë, në asnjë moment, mikpritja e ngrohtë shqiptare.